Në këtë shtëpi në Asambek të Shkupit, deri para 3 dite kanë jetuar 13 antarë të familjes Fezullahu. Tani krye familjari Isu Fezullahu nuk po e di ende ku e ka mbesën 16 muajshe, të cilën e mori uji të shtunën gjatë vërshimeve që goditi Shkupin dhe Rethinën. Në këtë katastrofë për posë mbesës, uji a mori dhe djalin dhe nusin e djalit. Njërën e gjeti të vdekur kurse tjetrën të gjallë pas 2 ditësh. I biri Ndjeri Furkani ishte nisur të shtunën me bashkëshorten dhe vajzen në një pamen nga ana e gruas. Duke u kthyer në shtëpi, makina e tyre u zun nga vala i ujit dhe familja tre antarë shunda njëra nga tjetra. Era s'kena ditë kur gjona, telefonët s'kan punu. Ju kanë amru djanë, ves i ipke telefonit që ne do stapën. E terin me ndjesë. A më kërëbon orët që atërë mos 5, a nuk kërdhë. E dita si të shka bo. E njeve duke se të zemërëm, thash që asu darë ki boni, në nuk e ditëm që u jedi ka që u njerëzit e kërë e kamiona. Thash ki jasu darë, ja u jedi se shumë pat. E regjeme thash, tu ka ndohë dhe qka. Ere ka ndalë të në masë së të... U qëtësu së të... U qëtësu së të ata së të... Ere ujë e ka pru në... Prej të gje, e kështë pru djallin, kamenikati, i thëmë kamenikati, të do shpija të e për para ka punuaj me se... Qëtë i gjëtëm. Më ne këna ditë, e mërëm vesë, kërë mërëm vesë, ka të e këtë djallin, po e... Ne kanë ditë që të tretë kanë ndekë, ere nusja, ere qika, ere djali. Furkani u gjetë të djelen në mëngjes, trupi i ti u gjetë në kamenik dhe ishte jashtë makinës. Pas i varosën të birin, e tërë familia Fezullahu ishte mobilizuar për të gjetur vajzën 16 muajshe dhe të ëmën e saj. Vetën krye familjari Isufi qëndroj në shtëpi, apo atë që mbeti prej saj. Të hënë nusin e djalit i asollën në shtëpi, një familje në kamenik ishte arritur të shpëtoj kure kanë par duke lëndruar mbi ujin e furishëm që barti gjithë shka para vetës. Ata e struan dërisa kaloi moti i lik. Mas një kohë, djali shkoj me djalin e vlajt, shkun aty për djali shka për bëhat shka pasete, po vinë me kjerë kure kumë par nusin. E po kure kumë par nusin, së kur djali me pa, si më verë. U gëzova atë edhe, gëzimi madhë, në di ka pasë, po fëmije nuk e pasë. Kur për vetët, në usës qishë ashtë rastë, a i po ka dhëtë që kështë që shtonë në mini plakë, pishka e të, a i ka shku, e kështë pra ujë, në rrëthi dhe lapit, ati në isë e ratë kamenik, po e rini plakë ati kështë dalë. Vish kështë e tha vikatë, tha në dimë, se di tha sa ka vikatë, asë kom pasë, shumë edhe forës, po më kështë një. E tha e plaka të baqiti, e tha të një konopë një asë. Më grej, e tha më morën, tha më heken, tha të më dhenë teshët. Teshë, kështë asë tjera, ere vetën. Kush i e të ja bije, a qiki ja bije, kështë një jam bije une. Kush i e kurron, i ka kalëzua, e se, a, ka thonë, po, na i njofim, së të katonarët, ka thonë, i njofim, na familje, këtë familje njofim, i njofim burin tanë. Po, ka thonë, qika nëre burin nuk i di ku i ka. Në shtëpinë i Isufit është hapur e pame për gjallin e ti 29 vjeqar, i cili të shtunën vdish nga vërshimet. Kurse për vajzën 16 muajsh, ende nuk di e gjë.